Pas vendimit për sekuestrimin e pronave përfshirë dhe projektin inceneratorit të Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit, impianti mbetjeve tashmë administratohet nga Agjencia Administratimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara në Ministrinë e Brendshme. Në një prononcim për mediat, administratori Arjan Baçi tha se bashkitë e qarkut të Tiranës janë debitore dhe u ka dërguar shkreset ku kërkon të zbatojnë kontratën, pasi nëse nuk do ndodhte do të cilte kaos në mbledhjen e mbetjeve urbane. Një problematikë që pam nga situata që shikojmë aty dhe nga informacionet e shpejta që kemi marrë, është që bashkitë e qarkut të Tiranës janë akoma debitor të kjo shoqëri. Kanë u bëhet muaj i tretë të cilat nuk kanë shlyer detyrimet. Por kemi filluar me duke i kontraktuar dhe duke dërguar shkresat përkatëse për t'i vënë para përgjegjësisë që kemi një kontratë të lidhur që e cila duhet të zbatohet dhe mos zbatimi i kësaj kontrate do sillte një kaos në menaxhimin e gjithë mbetjeve urbane në qarkun e Tiranës. Ai specifikohet se ndër bashkitë që nuk kanë paguar detyrimet janë Bashkia e Tiranës, Vorës dhe e Kavajës. Po, është Bashkia e Tiranës, janë bashkia e Vorës, Bashkia e Kavajës, janë disa bashkitë.